Një mik i ri tashmë bëhet pjesë e familjes së madhe shqiptare, i cili duhet të jetë dhe miku më i miri i familjeve tuaja. Dhe bëhet fjalë për kompaninë Miele, kompania e famshme e elektroshtëpiakeve, e cila është e famshme në gjithë botën. Elektroshtëpiaket premium dhe çfarë kanë ato? Kanë dizajn të personalizuar, cilësi të pakrahasueshme, një gjatësi të paritshme. Çdo produkt Miele është prodhuar enkas për ambientet tuaja dhe në mënyrë që të rezistojë kohës. Do të ju prezantoja nga kjo markë vetëm 3 produkte, të cilat krenohet Miele në tregun ndërkombëtar. Është lavatriçja W1, e cila me programet e personalizuara ekskluzivisht për këtë produkt, kurse në kohë mund edhe para. Sistemet e shpërndarjes e detergjentëve të personalizuara si Cap Dosing dhe Twin Dose, si dhe procesi Power Wash, i cili kryen një larje të shpejtë në vetëm 59 minuta. Tharësia e rrobave, edhe kjo është e dyta, T1, ekskluzivisht e prodhuar për të mbrojtur rrobat tuaja nga çdo rrezik që mund të hasë nga tharja në ambientet e jashtme, siç janë rrezet e diellit, pluri, shiu, dëbora, ngrica. Sistemi Fragrance Dos, i cili përfundon tharjen duke aromatizuar rrobat me fragrancën që dëshironi. Dhe pasi të keni larë rrobat, duhet t'i kurosni që është dhe puna më e bezdisshme për ju. Apo jo, zonjë të dashura? Por, produkti tret. Miele ka menduar për të lehtësuar dhe këtë hekurin më të ri profesional për ambiente shtëpiake, Fashion Master. Krijuar si pajisur me të gjitha aksesorët që do t'ju nevojiten për hekurosjen e rrobave, të cilat do ta kthejnë punën më të lodhshme në një kënaqësi të vërtetë. Dhe më e rëndësishmja, Miele i ofron këto artikuj me zero interes për blerje me këste, 2 vjet garanci dhe 25 vjet asistencë falas teknike. Teknikun e sjell Miele dhe ju do të paguani vetëm pjesën e këmbimit. Showroom Miele ndodhet në rrugën Suleman Delvina në Tiranë numër 12. Në website e gjeni elektromagjia.com ose e gjeni në Facebook për ofertat të tjera Miele Albania. Po e lexoj si shkruhet sepse kështu mund ta gjeni Miele Albania. Kontaktoni në numrat e celularit që jeni duke parë. Është shumë i rëndësishëm që ju të merrni një informacion. Ja i shikoni këto numra celulari. Merrini që tani. Miele, gjithmonë më mirë.